Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i ka kërkuar qeverisë mbështetje direkte për transportin publik në mënyrë që ky sektor të mos shkojë drejt kolapsit. E para mund ndodhi direkt me buxhetin. E dyta duhet respektuar ligjin që ne kemi prej vitesh kur Ministria e Arsimit duhet të japi subvencionin e vet, nuk shkon më shumë se sa 1 milion euro gjithashtu. Për studentët është pjesë e paktit të universitetit. E njëjta gjë vlen me personat me aftësi të kufizuar. M'fal, po me studentët, me personat me aftësi të kufizuar, me veteranët, ligji kërkon një subvencion, ju nuk e jepni deri kur do mbajnë. Veliaj argumentoi pse ky sektor është në vështirësi të madhe financiare ndaj dhe mbështetja sipas tij është emergjente. Tu thon u rrit paga minimale, po shkon 320 mijë lekë, është rritur siguracioni, është rritur çmimi i naftës, atëherë i vetmi gjë që nuk ka ndryshuar çmimi i biletës. Në Prishtinë 700 lekë, pra është gjysmë euro bileta. Që të mos bëjmë indeksim apo rritet biletës, do të na duhet ky subvencion. Është vetëm një mënyrë që ne ta shpëtojmë nga kolapsi transportin në Tiranë. Këtë kërkesë Velia e bëri gjatë diskutimeve në Komisionin Parlamentar për Buxhetin e vitit 2022.